Do të njësim bisedën me ju nga gjithë ajo që është folur këto ditë për dy vizita të kryeministrit Rama, fillimisht në Turqi dhe pastaj në Greqi dhe pastaj sidomos deklaratat që mbritën nga Turqia për i takim të mundshëm të dy ministrave të jashtëm në Tiranë. Çfarë ishte e gjithë kjo, sa qëndron nga gjithë ajo që u tha e u përshtoll nëpër median shqiptare? Më të përshtet se ne në një bisedë që kemi patu këtu News24, e kemi trajtuar këtë angazhim të Shqipërisë për përkatësisht të Ramës si një mision lehtësimi. Ky do të ishte termi dur diplomatik. Pra Shqipëria lehtëson dialogun midis dy fuqive konfliktuale për kontrollin e atyre zonave detare në detin në Mesdheun Lindor. Rama ne e po themi e supozuam që në takimin e parë qëndrimin e Ramës në vilën e Erdoganit në Marmaris dhe pastaj kalimin e tij në atë darkën me Mitsotakisin, unë kam supozuar se kishte një mision të tillë lehtësues, cilën Rama e ka bërë dhe një rast tjetër, e ka bërë dhe për çështjen e një pastori amerikan, evangjelist, i cili ishte ushtronte të funksionin e vet shpirtëror në Turqi, ishte dënuar nga një gjykatë turke dhe Rama kishte shërbyer për të lehtësuar, po themi, kontaktet amerikane me Turqinë në atë kohë. Supozimi im i asaj kohë duket u vërtetua dhe nga kjo radha e takimeve të fundit të tij, pra një vizit zyrtare me shumë pomp në Turqi, e cila në fakt u paraprin nga një bisedë telefonike e tij me ministrin e jashtëm grek, Dendias. Pra bisedë me Dendiasin, vizitë në Turqi dhe pastaj darkë strikt ose drek strikt private me kryeministrin grek. S'kishte asnjë shoqërues të Ramës. Kjo në fakt është pjesa më problematike e atij takimi. Dhe pastaj kemi nga ana e ministrit turk të jashtëm, Çavuşoglu, kemi deklaratën se jemi në kontakte me Greqinë. Kemi lënë 11 janarin si një datë mundshme takimi dhe kemi propozuar Tiranës si një vend të mundshëm takimi. Madje ka patur një deklaratë më hershme të Çavuşoglu, sipas cilit Dendias është një mik i mirë i tij, një bashkëbisedues i mirë etj. Pra, çfarë rezulton nga kjo? Rezulton që Rama paske është bërë një mision të tillë lehtësues të në një konflikt me karakter jo thjesht për detin, por i karakter historik të vjetër. Një mision i cili në një kuptim e rrit rëndësinë diplomatike të Shqipërisë, ka favore ose të Ramës personalisht. Po, edhe të Ramës personalisht, nuk ka impakt elektoral. Unë imagjinoj që shqiptarët nuk duan t'ja dinë se Rama ndërmjetëson ose jo, apo lehtëson ose jo. A mund ta luaj Shqipëria Rama një rol të tillë? Si mund ta luaj? A mund ta luaj për të patur këtë takim në Tiranë? Si lehtësues, po. Si ndërmjetësues, jo. Si ndërmjetësues, zakonisht e bëjnë ata që janë fuqi me autoritet mbi dy palët konfliktuose. Autoritet që vjen për shkak të peshës specifike të vendit që përfaqëson. Shqipëria nuk përfaqëson në vend me peshë specifike të fuqishme përkundrejt qoftë Greqisë, qoftë Turqisë. Lehtësues, po. Shpeshherë dy gangster preferojnë që sherrët e tyre mos shkojnë deri tek sherri, se sherri mund të çojë mbrasjen e njërit apo tjetrit. E preferojnë të zgjidhen dhe me djelmoshat vegjël të lagjes, cilët bëjnë korrierin, apo jo, është një skenar. Skenari tjetër është që i zgjidhin ato sherrët e tyre me diskutim të shtëpia e një të tretë. Në këtë rast, është supozohet se është zgjedhur Shqipëria, mendohet se është zgjedhur Shqipëria, Çavuşogluja e pranoi që është propozuar Shqipëria, dhe duket që ka një arsye për këtë, domethënë që pse zgjedh Shqipëria, nuk mund zgjidhet BE-ja, për shkak se BE-ja është më afër Greqisë, nuk mund zgjidhet Shtetet Bashkuara të Amerikës sepse është më afër Turqisë, por gjithashtu është dhe një vend i cili është në tranzicion e sipër prezidencial. Dhe këtu është, po themi, ajo vepra e Ramës, i cili duke po themi shërbyer si një lloj korrieri midis dy palëve që debatojnë për çështën e Mesdheut Lindor, ka çuar mesazhin një herë te njëri, një herë te tjetri, e ka bërë këtë edhe fizikisht, e ka bërë këtë me një lloj
po themi rezervimi, dhe duke bërë këtë lloj misioni, në një kuptim i ka arritur ato kuotat e Shqipërisë në planin diplomatik, por i ka arritur edhe vetë. Kjo është një rritje të kuotave të Shqipërisë në sytë e botës, apo dhe të vetë Ramës këtë gjë? Të dyja, ne, shiko, nuk ka asë një arsye që politikanti bëjnë punët e tyre, atë që farë bëjnë, bëjnë për interesat e tyre, më së pari, nuk është që kemi zbuluar ujnë e ngrotë. Kjo është diçka tërësisht legjitime. Problemi është nga ajo që bëjnë, a përfiton Shqipëria apo jo? Pikpyetja, unë besoj që përfiton. Do më thonë, kemi një relaksim marrëdhënish të Shqipërisë, përkatësisht të Ramës, me një kryeministri i cili mund të ishte problematik. Mitsotakis si, i përket një partisë konservatore, e cila zakonisht përkundrejt Shqipërisë ka qenë më agresive në një agjend që unë e kam quajtur agjend historike. Çfarë është agjenda historike e Greqisë? Janë pretendimet e saj për tutorat të kishës ortodokse autoqefale shqiptare, ja pretendimet e saj për varreza, ja pretendimet e saj për numrin e minoritetit grek në Shqipëri, apo element të tjerë, dhe pritej pra që Mitsotakis i ri të ishte në mos sa jati, pak më pak se jati, po besnik në linjën e realizimit të kësaj agjende historike. Rama duket që i ka normalizuar marrëdhënet përkundër faktit që ka shpeshtuar vizitën e tij në Turqi, përkundër faktit që ka marrë bonuse nga Turqia që kanë impakt të drejtë për drejtë elektoral, siç është spitali, siç është realizimi aty e shtëpive për banorët e dëmtuar nga tërmeti, në një vizitë eventuale të Erdoganit në Shqipëri në prag të zgjedhjeve, inaugurimi, po themi, i xhamisë madhe në Tiranë, apo i fillimit punime në xhamin e plumbit në Shkodër. Pra, Rama përkundrejt një afrimi që është denoncuar edhe nga mjediset brendshme politike në Shqipëri, po edhe nga jashtë Shqipërisë, si një afrimi dhe një flirtimi i fuqishëm me Erdoganin, vazhdon të ruaj marrëdhënien me atë që është fuqia rajonale më kritike ndaj Erdoganit, që është Greqia. Dhe kjo në një kuptim, po themi, rrit peshën e Shqipërisë. Pikpyetja ime, në fakt janë dy pikpyetje në lidhje me afrimin me Greqinë, janë e para, pse Rama në këtë takim nuk ishte njëjtë si kryeministri grek pa ministrin e jashtëm ose pa një këshilltar të vetin, ndërkohë që Mitsotakis i kishte Dendiasin dhe atë që ka qenë në fakt edhe ambasadore në Shqipëri, këshilltarin e tij diplomatike Surani. Kjo është pikpyetja e parë. Pikpyetja e dytë është, okay, ne po afrohemi me Greqinë. Por çfarë po prodhon ky afrim? Mm-hmm. Po prodhon afrim në atë që është agjenda jonë kombëtare përkundrejt Greqisë, që është heqja e ligjit luftës. Kemi premtim, po nuk kemi asgjë konkrete. Kemi zgjidhje të çështjes së kufirit detar, kemi avancim apo lehtësim të statusit të shqiptarëve në Greqi, kemi zgjidhje të problemit pronësor të shqiptarëve në Greqi në klapa të minoritet të pronave të komuniteteve fetare, bektashive kryesisht në Greqi. Unë nuk kam dëgjuar lajme të tilla, pres që të ketë lajme të tilla dhe dohet shtohet diçka që nuk e kemi thënë, nuk e kemi trajtuar, që është fakti që shikoni, marrëdhëniet në këto marrëdhënie greko-turke, ku Shqipëria po afrohet në rolin e lehtësuesit, janë marrëdhënie interesante. Shqipëria është një lloj fushbeteje e interesave greko-turke në planin ekonomik, po jo thjesht në planin ekonomik. Greqia socialiste, domethënë e Ciprasit, konstatoi që gjatë periudhës së fundit Turqia kishte avancuar në rajon, kishte normalizuar marrëdhëniet dhe kishte përmirësuar ndjeshmën me Serbinë, me Shqipërinë, me Kosovën, me Maqedoninë dhe Greqia e pa pritmës veten jashtë rajonit. Kjo ishte arsye pse qeveria e Cipras kishte iniciuar një lëvizje të normalizimit të marrëdhënieve me gjithë këto vende. Kosovës i shkelte syrin se mund ta njifte si shtet, me Serbinë e shprehte hapur pa kënaqësinë që Erdoganit i rezervoi një vizitë ku këndoi kënga Osman Agajit nga ministri Dačić, me Maqedoninë u bë marrëveshja e Ohrit, me Shqipërinë priteshin zgjidhja e paketa shporta për cilën
Zoti Pushati fliste në mënyrë metaforike shporta e problemet kaluar, shporta e problemet të reja. Pra, duket që Mitsotakis i ri po vazhdon në një farë kuptimi këtë agent të paraarsit të vetë, normalizuse, dhe unë po pres dhe imaginoj që opozita jo në vend që të filloj të vërë në loj një rol të tillë diplomatik të Ramës, ti kërkoj llogaritë se çfarë u arrit nga ky normalizim i marrëdhënieve me Greqinë. Vaksina.